Përshëndetje për të gjithë ju që sapo bashkuat në Report Televizion. U thash edhe në mbyllje të edicionit qendror informativ se do të jemi me dy të ftuara në studio për të diskutuar situatën aktuale politike. Që pas djegjes mandateve nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, vendi ka hyrë në një krizë politike ku duket se askush nuk po merr vesh se çfarë është duke ndodhur. Krijimi i një opozite të re e cila ka mbushur karriget e kuvendit të Shqipërisë, dalja në rrugë e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, Samiti i Ballkanit i mbajtur ditën e sotme, zgjedhjet lokale të 30 qershorit për të cilin janë nënshkruar dy koalicione, një për të marrë pjesë nga opozita dhe një tjetër për të marrë pjesë sot që u nënshkruan nga Partia Socialiste dhe 21 parti të tjera aleate, duket se kanë futur vendin në një krizë që do të kërkojë me se s'bën ose ndërhyrjen e presidentit të Republikës Ilir Meta ose ndërhyrjen e ndërkombëtarëve. Do nisim me Samitin dhe më pas do të jemi edhe me krizën politike. Kam kënaqësinë të ndaj studion me zonjën Senida Mesi, deputete e Partisë Socialiste. Zonja Mesi, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit për ftesën. Dhe me kolegen Esiona Konomi. Esiona, faleminderit që jeni me ne. Sigurisht jemi takuar shpesh në lidhje të drejtë për drejta nga terreni, por është hera parë që kam në studio kënaqësi. Senida, do e nisim më lejo të thras kështu si fillim. Do e nisim së bashku me Samitin e Ballkanit Perëndimor, me atë se çfarë ndodhi ditën e sotme, ku në një farë mënyrë nuk i kemi ende si burime zyrtare, por jo shumë pozitiv ky samit, qoftë për Kosovën që nuk ju liberalizuan vizat me kundërshtimin e Francës, por qoftë edhe me atë se çfarë thuhet se Gjermania dhe Bundestagu gjerman nuk është gati që ta pranojë Shqipërinë në familjen evropiane. Tani ne preferojmë që të lexojmë lajmet në versionin tonë. Unë do sugjeroja që neve të lexojmë përtej le të themi emocioneve, të lexojmë faktet. Mbledhja dhe takimi në Berlin që të hënën filloi le të themi me një konferencë për shtyp të dy liderëve, me Merkel nga një anë dhe Macron nga ana tjetër, për të shpjeguar në një farë mënyrë pse ky takim në këtë moment. Dhe gjatë ditës së hënë janë bërë plot takime, deri diku diskutime informale, para se të merreshin apo diskutonin le të themi vendime në takimin zyrtar, pikërisht për të filluar apo siç e shprehen dhe ato vet, nga njëra anë Gjermania, për të pasur një dialog më të fuqishëm dhe një vëmendje më të madhe ndaj problematikave të rajonit, për zhvillimin ekonomiko-social dhe rritjen e sigurisë dhe të stabilitetit në rajon, dhe nga ana tjetër po të lexojmë ashtu sikurse dhe e tha dhe presidenti Macron, Franca do të rifilloj, më mirë të them, jo filloj, do të rifilloj angazhimin konkret ndaj vendeve të Ballkanit pas një farë mënyre një tërheqje që ka pasur që nga viti 2000. Kjo tregon edhe një herë, le të themi, problematikat apo le të themi fokusin që këto dy vende, së bashku me vendet e tjera të Bashkimit Evropian, qofshin ato pro integrimit, pro zgjerimit, apo le të themi më skeptike ndaj zgjerimit të Bashkimit Evropian, kanë pasur në lidhje me çështjet e tyre të brendshme nacionale, ashtu dhe me pjesën dhe zhvillimet politike që ka vetë Unioni. Ama nuk besoj që është rruga e duhur sa herë që ka përgjigje negative ose sa herë që na tërhiqet veshi për mos plotësim kushtesh, për rendin dhe për sigurinë, t'ia faturojmë Bashkimit Evropian dhe problemeve të brendshme. Sigurisht që duhet të ulemi dhe të shikojmë edhe ku është problemi jonë, se nëse jemi gati, pavarësisht problemeve, mund të vijë edhe antarësimi. Kam përshtypjen. Edhe në takimin dy palësh të zotit Rama me zonjë Merkel nga njëra anë, nga ana tjetër dhe në deklaratën që ka bërë dhe në postimin dhe në Twitter komisioneri i zgjerimit Johannes Hahn, po. Ka shpallur të dy dhe kanë deklaruar një ecuri pozitive të gjithë çështjeve dhe reformave që janë dakordsuar me vendet e Ballkanit Perëndimor. Kryesisht Hahn ka le të themi përmendur në detaje Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë për rezultatet pozitive. Në Shqipëri vlerësohet shumë pozitive, pothuajse përfundimi i reformës në drejtësi, diskutimi i cili ka pasur le të themi pjesën më të gjatë e diskutimit dhe dy palësh të kryeministrit të Shqipërisë Rama dhe zonjës Merkel, pikërisht për diskutuar dy problematikat dhe si rezultat komisioneri Hahn ka shprehur që komisioni do shpall përsëri le të themi ose do propozoj Këshillit hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe me Maqedoninë e Veriut. Pse? Sepse vlerësohet pozitive çfarë është bërë nga qershori i vitit të kaluar deri tani. Në çdo takim që kemi pasur dhe me anëtarë të Parlamentit Evropian për hir të vërtetës që kanë qenë prezent në Shqipëri, është thënë dhe stërthën për shumë herë, do vlerësohen faktet
pavarësisht le të themi krizës politike aktuale, të vlerësojnë faktet. Faktet tregojnë që kemi një teori pozitive. Tani, nëse nuk duam ta shohim apo dikush nuk do ta shohin, është problemi nuk ka lidhje duam apo s'duam. Është problemi atij që nuk do ta shohin. Ka teori pozitive reforma në drejtësi. Ka teori pozitive reforma në administratën publike. Është një nga reformat e vlerësuar që në ditët e hershme vazhdon dhe sot, e cila rënditet në të njëjtin nivel, sikurse është edhe Serbia dhe Malizi, ku Malizi ka hapur 2 kapitujt e fundit për integrimin në Bashkimin Evropian. Ka teori pozitive lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ka teori pozitive reforma hapjes, por jo më pak e rëndësishme drejtave të njerëzit. Tani, a kanë përfunduar të reforma? Sigurisht nuk kanë përfunduar. Por këtë na duhet Bashkimi Evropian që me asistencën e tyre, qoftë nga ana e burimeve njerëzore, qoftë nga ana financiare, ne të vazhdojmë me tutje me implementimin e reformave. Shumë e qartë. Esiona, një lexim gazetaresk për të ndalur më pas tek ato që tha zonja Mesi, një lexim gazetaresk për të gjithë Samitin dhe gjithë punën që është bërë gjatë këtyre ditëve, ditës së dieshme dhe me praninë e liderëve të Ballkanit. Lejojmë ta vazhdoj tek ajo që zonja Mesi e la dhe do të ndajmë që kemi 2 linja me të cilat punohet për hapjen e negociatave. Dhe do të theksojmë që hapim bisedimet, nuk i mbyllim bisedimet. Çka do të thotë që nuk i shkaktojmë asnjë kohë Bashkimit Evropian nëse ne hapim dhe përmirësohemi bashkë me to. Ka 2 linja, një është linja teknike. Dhe linja teknike është raporti, rekomandimi i Komisionit Evropian, i cili nuk është një sukses për ne që marrim sërish pozitiv, se kemi 2 vite që kemi marrë pozitivin. Pra thjesht rikonfirmoj linjën pozitive. Ajo që Shqipëria mund të kishte bërë përpara është lobimi politik, vendimi politik i Këshillit Ministrave që merren në qershor, që është vendimi politik i gjitha shteteve anëtare. Që qoftë edhe vetoja një vendi anëtar mund të na dëmtonte. Siç është rasti i Holandës, për shembull, që paraqitet një rrezik potencial. Po, por Holanda nuk është e vetme, gjithmonë Holanda fsheh një vendim të mëtejshëm që vjen nga Franca. Përgjithsisht kanë linja paralele politikës jashtme të njësuar. Ndërkohë që sa i takon samitit të Ballkanit që ndodhshëm dje në Berlin, kam bindjen që kishte një pritshmëri shumë të lartë edhe nga Shqipëria dhe nga Kosova se diçka e madhe mund dilte aty. Në fakt, ishte një konfirmim i boshtit drejtues Bashkimit Evropian, që është Gjermania dhe Franca, që konfirmuan sërish se kanë influencë në Ballkan dhe se mund ta kontrollojnë Ballkanin duke marrë në konsiderat dhe rrezikun e palëve të që është rreziku rus. Dhe kishim 2 momente. Merkel takoi Zaev dhe Ramën, jo se kanë një preferencë krahasuar me lidhjet e tjera të rajonit, por se Shqipëria dhe Maqedonia janë në njëjtin stad dhe presin një vendim në qershor. Ky është arsyeja pse u takuan së bashku. Dhe të takime u paraprin nga konferenca e përbashkët e 2 liderëve të Francës dhe Gjermanisë që e thanë shumë qartë që nuk po flasim për zgjerimin e Bashkimit Evropian, po flasim së pari për stabilitet. Për stabilitet brenda Unionit. U përgjigjet nevojave të brendshme kryesisht të Francës për të përgjigjur skeptikëve që ata kanë dhe po themi nuk di si ta gjej termin e njerëzve ekstremistë ose partive ekstremiste populiste që nuk e njohin, nuk e shohin si prioritet Bashkimit Evropian dhe shohin rrezik zgjerimin. Në këtë aspekt jemi brenda të njëjta pritshmërive. Dhe duke referuar këtu te një komunikim informues që me zotin Caka i kemi patur pak një javë më përpara, qeveria shqiptare nuk e msoi në Berlin tani që shkoi që kishte një shtyrje të vendimit, pra kjo nuk është asnjë po, nuk është asnjë jo, po është një shtyrje vendimare. Ama, thot, para se të marrin vesh nga Berlini. Tani, sigurisht, ka takuar gazetarëve, ka shpjeguar gazetarëve për të thënë se ka një të paktën nga aspekti burokratik dhe teknik që lehtëson dhe vendimarrjen politike, që nga shpallja e vendimit në 19 maj në mos gaboj, Bundestagu, Parlamenti Gjerman që duhet të japi vendimin politik dhe të induktoj vendim politik, nuk ka seanca për të shqyrtuar vendimin. Kjo është arsye pse Gjermania apo Franca kërkojnë më shumë kohë për ta dhënë vendim në shtator ose në dhjetor. Pra kjo është arsye kryesore, nuk lidhet me pakënaqësitë që mund të kenë për vendin tonë. Ju thash që në fillim pakënaqësitë me vendin tonë nuk kanë influencuar, sepse Komisioni Evropian, që është referenca politike, teknike, është dhënë, e kemi marrë para 2 vitesh, dhe nuk ka ndonjë regres në këtë aspekt. Përkundrazi, reforma në drejtësi ka qenë inkurajuese dhe ka qenë një hap që është marrë në të vërtetë referencë për Serbinë, që është e ka nisur me kohë se ka mbyllur se ka bërë këtë reformë, Kroacia ka bërë edhe nuk ka qenë kaq e shpejtë dhe kaq dinamike sa Shqipëria. Ndërkohë që një nga pikat pastaj të rëndësishme që mbase duhet ndalim më vonë dhe që unë mendoj që nuk se kemi parë me kolegët tonë kush dështoi Rama apo dështoi Thaçi apo dështoi Haradinaj. Në fakt se takon Kosovës, mendoj që dështoi Bashkimi Evropian, që ajo tryeze djeshme të mund nxjerr ti ul Serbi Kosovë në dialog ose ti hap minimalisht vizat Kosovës. Edhe një pabesi, po do të diskutojmë më pas Kosovën, është një pabesi sepse demarkacioni ishte kusht për liberalizimin e vizave. Bashkimi Evropian nuk e mbajti fjalën. Bashkimi Evropian nuk e mbajti fjalën. Zonja Mesi, ndalemi pak tek pjesa e Holandës, se cekëm pak edhe me kolegen Konomi, sa rrezik paraqet përdesa ka kërkuar rikthimin e vizave, pra sa rrezik paraqet që ajo të jap votën kundër dhe që në një farë mënyre të na e dështojë ose të na shtyjë edhe për vitin tjetër hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian.
Në çështje tillë duhet ta shohim në dy dimensione. Në dimensionin e brendshëm kombëtar të çdo partie politike të vendit respektiv, antar i Bashkimit Evropian, dhe sigurisht çfarë është kërkuar nga Shqipëria për të bërë në lidhje me gjithë procesin e integrimit. Çfarë është kërkuar nga Shqipëria rikonfirmohet për disa të herë, po e rikonfirmojmë edhe neve këtu, që Shqipëria ka bërë një progres në lidhje me çfarë ka marrë përsipër në lidhje me procesin e reformave. Ka bërë hapa pozitive dhe si rezultat këto njihen nga gjithë vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Dhe këtu nuk kemi, le të themi, çfarë të diskutojmë. Problematika tjetër pastaj ka të bëjë me si është vetë çështja dhe problematika, apo le të themi edhe një farë krize politike që vendet anëtare të Bashkimit Evropian janë të gjendën në këtë moment. Një kemi të bëjmë me politikat e tyre kombëtare, me partitë e reja apo që janë në pushtet që tentojnë të jenë shumë më populiste nga që ishin qenë më përpara, shumë më nacionaliste nga që kanë qenë më përpara. Një element. Elementi i dytë, mos të harrojmë zgjedhjet që Parlamenti Evropian ka në këtë fazë. Pra, duke ndjekur paralelisht politikat e brendshme të cilit vend, politikën e brendshme të vendeve anëtare të rajonit, po flasim dhe për një politikë të jashtme, të anëtare të, le të themi, të gjithë Bashkimit Evropian dhe posaçërisht në lidhje me politikën e jashtme, pikërisht politikën e zgjerimit. Dhe në këtë rast ne duhet kuptojmë gjithë dinamikat për të thënë Shqipëria ka bërë detyrat e shtëpisë, është në linjë me çfarë kërkohet dhe përgjigja nga të gjitha palët. Jo nga Partia Socialiste, jo nga qeveria, jo nga Parlamenti, jo nga Senida, por nga çdo, le të themi, antar dhe komisioni i cili bën vlerësimin, është për përgjigje pozitive. Tani, si është gjendja në Europën e Bashkuar, si janë, le të themi, dinamikat e brendshme, dhe të mos harrojmë zgjedhjet që janë përpara. Duke lexuar dhe duke rikujtuar një farë mënyrë dhe platforme që ka pasur komisioneri Han para se të zgjidhte president i Komisionit. Gjatë kohës sime, dhe ka thënë tekstualisht kështu, gjatë kohës sime nuk do ketë ose nuk do punon komisioni në lidhje me politika të mëdha të zgjerimit, sa më tepër për dialogim dhe shëshim të problematikave, të fshinjësisë së mirë, të rritjes së stabilitetit në rajon dhe të sigurisë, të krijimit ekonomik, të krijimit të organizuar dhe politikave të tilla të ngjashme. Me këtë sot tani, kur e lexoj një thënie të tillë, miru kuptoj shumë mirë dhe gjithë procesin i cili, le të themi, ka shoqëruar dhe jo thjesht komisionin, por dhe vendimarrjet politike. Ndoshta nga ana diplomacisë politike, sigurisht që Shqipëria mund të ishte në një, le të themi, dinamik tjetër, në një stad më tutje, me qëllim që jo thjesht të bënin mirë detyrat e shtëpisë nga ana teknike, por dhe për të bindur krerët e qeverive. Sepse në fund të ditës po flasim për politikë, po flasim për diplomaci. Dhe në fund të ditës ndoshta një detyrë e lënë ose e bërë, le të themi, jo deri në fund, por një, le të themi, diplomaci ndoshta pak më agresive, pra jo në mbrojtje, por në sulm, ndoshta do kishte qenë, le të themi, një dozë e shtuar në lidhje me opinionin e vendeve, po i quaj skeptike dhe nga cilat ndoshta është dhe Hollanda, pavarësisht, le të themi, politikave të jashtme që janë absolutisht të rakorduara. Hollanda ka një pritshmëri, le të themi, nuk është se na e ka thënë surprizë, ka thënë më herë. Jo, më lejoni të them që ka dhe një agjendë politike të saj, edhe të partive që sot qeverisin apo, le të themi, janë në majorancë, apo synojnë të vazhdojnë, themi, me politikat e tyre të brendshme. Domethënë, i shkon ndoshta për shtat më tepër Hollandës, dhe të mos harrojmë edhe një fakt tjetër, që Hollanda është një nga ato shtete nismëtare nga njëra anë dhe të procesit të bashkimit të Europës, është një nga ato vende e cila ka luftuar fuqishëm në krah të gjithë, le të themi, shteteve më të mëdha sikurse Gjermanisë apo dhe Francës, me qëllim që të kishim një union, një bashkim të gjithë shteteve anëtare aktuale, por dhe nesër, me qëllim që të kishim një Europë të fortë dhe jo një Europë e cila deri diku me problematikat e shteteve të ndryshme anëtare krijonte, le të themi, dobësi, qoftë nga ana e zhvillimit ekonomik, qoftë nga ana e zhvillimit social, qoftë nga ana e parafrimit të legjislacionit e kështu me radhë. Shumë e qartë, do të bëj një pyetje me që përmendet diplomacinë, e dua në një farë mënyrë nga të dyja përgjigjet. Ishte momenti i duhur për të ndryshuar ministrin e jashtëm në një kohë kur kishte 5 vite që zoti Bushati ishte në krye të negociatave, po bënte punën e tij dhe në momentin kur është pjesa më decisive që pritet merret një vendim, vjen dikush tjetër me më pak eksperiencë pa dashur të ndalem as pak te karriera e Sakaj, zonja Mesi?
Në diplomacinë ndërkombëtare sigurisht ka shumë rëndësi kontinuiteti, vazhdimësia. Pra nuk ka të bëj individi, sepse individi ama individi bën vazhdimsinë. Kushdo qoftë individi nuk përfaqëson, le të themi, në diplomacinë ndërkombëtare, nuk përfaqëson qasjen e vet individuale, po përfaqëson qasjen e një qeverie. Integrimin si një proces të nisur, po themi nga zoti Bushati, pavarësisht se ka patur edhe shumë ministra dhe nga qeveritë e tjera. E marrim si një paktën gjatë qeverisë Rama, është nisur nga zoti Bushati dhe në momentin kur jemi pas derës, derën mund ta hap ose do ta marr mbylljen e derës dikush tjetër. Mos të harrojmë një fakt, gjithë samitet, gjithë nivelet e larta, ne kemi të bëjmë me krerët e shteteve, kemi të bëjmë me kryeministrit e gjithë vendeve të rajonit, por dhe të vendeve të Ballkanit. Kështu që në fund të ditës, nëse ka ndruar, le të themi, kabineti, ka ikur apo ka ardhur një ministër tjetër, qoftë politikat e brendshme apo dhe në politikat e jashtme, përkorsi politikës së jashtme nuk ndryshon sepse ka ndruar një ministër. Një kjo. E dyta, flasim për politika dhe për çështjet e reformat e dakurtësuara tashmë. Do më thënë, vija dhe linja e diplomacisë në lidhje me qasjen dhe me, le themi, sfida që ka Shqipëria, kemi Bashkimin Evropian, kemi, le themi, gjithë drejtoritë të cilat merren dhe komisionet përkatës që merren si me politikën e jashtme, si me politikën e zgjerimit, Han, Mogherini janë po aty. Kështu që kjo politikë në një farë mënyrë, pavarësisht një individit, nuk ndryshon në asnjë mënyrë linja politike e një vendi dhe të qeverisë. Shqipëria nuk është e vetme, po shihet në kuadër dhe të procesit e Berlinit, po shihet në kuadër të një vendi nga 6 vendet e Ballkanit perëndimor. Kështu që e rëndësishme është vazhdimësia dhe vazhdimësia qëndron. Një përgjigje për pyetjen, nëse ishte momenti i duhur. Së pari, ministri i jashtëm, kurdo qoftë ai në detyra pa fuqi plot, nuk ka çelësi në art për të hapur portën magjike të negociatave. Jam dakord, po mundisi ta hap edhe pa çelës. Sigurisht që është e rëndësishme vazhdueshmëria e një personi me eksperiencë krahasuar me njëri që duhet të provojë sa marr eksperiencë rrugës. Por s'duhet të harrojmë që vendimi i fundit Bashkimit Evropian për ta shtyrë vendimin për këtë qershor që vjen është në qershorin e shkuar. Dhe zoti Bushati ka patur nga qershorin dhjetor kohën e duhur për të demonstruar aftësitë e tij binca. Dhe zoti Saka ka vetëm 4 muaj dhe gjithë faturën nuk mund ta faturojmë atij si individ, është punë në ekip, po sigurisht që është leadershipi i qeverisë që është kryeministri Rama, i cili është profili i tij si shtetar që duhet të bindë Macronin. Macron nuk bindet as nga Saka as nga Bushati, as nga ambasadori në Francë apo në Gjermani. Është prapë kryeministri Rama. Shumë e qartë, por nuk mund të jetë parol ministri i jashtëm, është përfaqësues i diplomacisë, është shëmbëltyra jonë në botë. Nuk po vlerësoj, po jo, nuk është shëmbëltyra jonë, është kryeministri. Në një farë mënyrë, në kuptimin e shëmbëltyra jonë është presidenti i Republikës në rast se kemi të bëjmë me krerët respektiv. Kështu që kam bindjen që është punë në ekip, por pavarësisht se mund të kishte qenë kjo, jam e sigurt që kryeministri Rama do të kishte bërë gjithçka që të mundej. Se kemi ministër të jashtëm de jure, me dekret presidencial, kam bindjen do kishte bërë gjithçka që do të mundej jo për të mirën e vendit, por edhe për veten e vet si fitore politike. Kam bindjen që nuk i ka munguar as dëshira dhe as burimet njerëzore të duhura për të investuar në këtë drejtim. Kam bindjen që ajo që tham, kushtet e brendshme të vendeve anëtare, por edhe Bashkimit Evropian që është edhe i goditur fort nga kriza që ka dhënë Brexit, që ka rrëzuar frymën e Unionit, e bën pak më të vështirë. Sigurisht që mund të ishte bërë më shumë, por ajo duhet të nënvizojë është nga gjitha komunikimet që ne kemi pasur, jo vetëm me ministrin e jashtëm, por edhe nga që kemi ndjekur deklarimet e kryeministrit, por edhe nga takimet off record që kemi patur me selit diplomatike në Tiranë. Kriza politike e brendshme është pak ose as pak e rëndësishme në vendimin e Bashkimit Evropian. Pra është më shumë një problem i tyre jashtëm dhe marrëdhënia e vendeve qeverive të tyre me Bashkimin Evropian, se sa në të vërtet ka të bëjmë atë çfarë po ndodh në Shqipëri, që realisht duhet ta shqetësojnë ne, po ata nuk ose po e shqetësojnë. Nuk është se kanë shumë problem lidhje me negociatat. Ndalemi pak tek ajo që solli ky samit për Kosovën, që duhet thënë ishte zhgënjyes deri diku, sepse demarkacioni i kufirit me malin e zi ishte i shumë diskutuar dhe i shumë kundërshtuar, ndoshta edhe nga vetë qytetarët, por liderët e Kosovës e morën përsipër faturën ose siç mund ta quajmë faturën e keqe të vendit për të falur një farë mënyrë edhe kufi, në mënyrë që Kosova të ishte pjesë e Bashkimit Evropian me drejta të plotë, që të liberalizoheshin vizat, ndërsa duket se ka një përgjigje zhgënjyese e cila vjen nga Franca. Në fakt, një nga arsyet e takimit dhe të së hënës ishte pikërisht qendrori, nisja e një dialogu. U tha dhe u deklarua, si nga Macron, ashtu dhe nga Merkel, që nuk presim që të marrim vendime në lidhje me, le të themi, problematikat e marrëdhënies Serbi dhe Kosovë, por presim që të fillojë një dialog. Dhe fjala dialog jo rastësisht vjen kaq e rëndësishme, qoftë në Berlin, qoftë edhe në Shqipëri,
pikërisht në momente le të themi krizash, pikërisht në momente kur dy palët politike, qofshin këto dy palë internacionale apo dy palë politike të brendshme, nuk merren vesh me njëri tjetrin. E kuptoj që po i bëni thirrje opozitës, po kemi pjesën e dytë. Jo, dhe problematika në lidhje me le të themi fillimin e dialogut ishte pikërisht së pari, njohja e pavarësisë së Kosovës nga Serbia. Së dyti, tarifa e vendosur nga ana Kosovës kundrejt le të themi Serbis, dhe së treti, çështja e shumë diskutuar dhe shumë problematike në lidhje me shkëmbimin e territoreve. Këto kanë qenë le të themi 3 nga ato problematika të cilët dy liderët e kësaj le të themi konference donin që të ulin të dyja palët për të dialoguar, për të biseduar në lidhje me shtrimin e gjitha opsioneve dhe sigurisht për të punuar me opsionin më të mirë të mundshëm. Jo pa qëllimisht edhe Mogherini në këtë takim, si shefja e diplomacisë politikave të jashtme në Bashkimin Evropian, pikërisht për të dëgjuar, për të qenë pjesë e këtyre diskutimeve, me qëllim pastaj ndjekjen e gjitha hapave të nevojshme, me qëllim që Serbia dhe Kosova të kishin le të themi një farë dialogu. Sot për sot ne shohim një dialog ose nuk mund ta quaj fare dialog, është diçka e cunguar, diçka e ngrirë dhe është mirë që këto dy palë të ulin me njëra tjetrën pikërisht për të negociuar. Ka mas dialog të brendshëm, jo më dialog ndërshtatëror. Sepse kanë vendosur secila le të themi atë veton, ku njëra thot unë nuk të pranoj dhe nuk të njoh si shtet të pavarur dhe tjetra thot për sa kohë që ti nuk më njeh si shtet të pavarur, do jenë të tarifa, do jenë të taksa. 100% për çdo mall serb të kaluar. Do të thonë, këtu ishte shumë e domosdoshme ndërhyrja e palëve ndërkombëtare për të bërë që dy palët që janë dhe që marrin vendime, qoftë presidenti, qoftë dhe kryeministri i të dy vendeve, të ulen në një tryezë të përbashkët, të udhëhequr pikërisht nga Franca dhe nga Gjermania, që për hir të vërtetës vlerësoj maksimalisht këtë nisëm të procesit të Berlinit dhe iniciativen që ishte vetë iniciativë direkte e zonjës Merkel, kancelares Merkel, pikërisht për të synuar dhe për të folur, jo thjesht për integrimin e vendeve të rajonit në Bashkimin Evropian. Këtë e pranojnë të gjitha palët që rruga e gjithë vendeve të Ballkanit Perëndimor është drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Në çështje kohet, çështje modalitetesh dhe çështje procedurash. Ndërkohë shumë e rëndësishme është komunikimi, dialogu midis vendeve, fshinësia mirë, stabiliteti dhe puna së bashku e kanë theksuar dhe po ritheksoj dhe unë për zhvillim ekonomik dhe social. Sepse ne shpesh flasim për tema politike, gjithmonë dhe diskurse që bëjmë dhe në tryezat në Shqipëri, flasim gjithmonë për dimensionin politik të gjës, ndërkohë që harrojmë për të theksuar që gjithë të diskutime nga ana politike bën për një qëllim. Dhe qëllimi i cili është një zhvillim ekonomik social, ndikim të drejtë për drejtë qytetarit, i dimensionit njerëzor, me qëllim që njerëzit sot të jetojnë më mirë se dje dhe nesër të jetojnë më mirë se sot. Dhe kjo është për mua shumë e rëndësishme. Esiona, the pak më parë që është më shumë humbje për Bashkimin Evropian se sa për Kosovën, ose më shumë dështim për BE-n se sa për Kosovën. Së pari, me rikthimin e Macron në një samit të tillë, konfirmohet rikthimi i Francës pasi mungesës të gjatë disa vjeçare në politikat e saj të drejtë për drejtë në Ballkanin Perëndimor dhe tërësi në Ballkan. Franca ka patur politikat saj arsye të saj pse nuk është angazhuar dhe Macron duket se ka një synim politik personal për të investuar edhe me dëshirë të madhe mbase të dukshme për të mbyllur të konflikt të madh që është nder mes Kosovës dhe Serbisë. Dyshim pikat që lidheshin me Kosovën. Së pari qasja me liberalizimin e vizave dhe Macron erdhi me një zhgënjim për popullsinë, për qytetarët e Kosovës, pasi qeveria e Kosovës, demarkacionin siç ju keni thënë, bën një sakrificë shumë të madhe, politikanët e morën një kosto shumë të madhe, një proces që zgjoi edhe ndjeshmëritë publike, se nuk është e lehtë për njerëz që kanë humbur familje dhe fisin luft të ti tua mohosh për një premtim politik gjithë angazhimin dhe Kosova e bëri detyrën e shtëpisë, e bëri angazhimin e saj, Serbia dhe Malizi po ashtu u angazhua edhe jo me kostot e veta dhe Bashkimi Evropian nuk e mbajti fjalën, çka që shkon përkundër çdo lloj pritshmëria apo çdo lloj parimi për cilin funksionon Bashkimi Evropian që është mobiliteti pa lëvizshmëria lirë. Ndërkohë pika e dytë kishte të bënte me marrëdhënien Kosovë-Serbi. Dhe ajo që prisnim të gjithë, mbase kemi pritur më shumë se ç'duhet, po, dhe mbase nuk dim se çfarë është arritur sepse takimet kanë qenë të mbyllura, ishte të ulje Kosovën dhe Serbinë sërish të tryezën e dialogut. Nga kjo tryezë u bën, nuk e dim. Ato bashkuan një tryezë koktejli, po në tryezë dialogu nuk janë bërë akoma. Kemi një president dhe një kryeministre
në njërin anë dhe një pretendent dhe një kryeminist në anën tjetër, që nuk i njohin nuk e njeh Kosovën Vučić, por ndërkohë ulet si palë barabartë, dhe ndërkohë që nuk dim, mbasi do ta shohim në vijim, do ta paragjykojmë takimin e mbyllur, nuk duket të ketë një produkt për t'i ulur së paku palët në dialog. Se do të kalojmë në reklama vetëm shkurtimisht edhe një pyetje të fundit. Qarkulloi një video që Merkel po priste të gjithë liderët me Zoran Zaevin e Maqedonisë së Veriut, u përqafua, kishte më tepër ngrohtësi ndërsa me kryeministin Rama një shtrëngim duarsh dhe 2 foto për fotografet. Mund të komentojmë, mund të aludojmë diçka në lidhje me këtë pjesë? Së pari unë kam parë të dyja videot dhe edhe fotografitë që Rama ishte me Serbinë dhe Kosova me Europën, por jam mësuar që imazhi është një mashtrim shumë i madh. Zoran Zaev në fakt ka qenë i vetmi lider dje që ka qenë shumë pikant për shkak se ai kërkon hapjen e negociatave pasi ka bërë një sakrificë të madhe dhe një arritje shumë të madhe historike që është marrësh emrin me Greqinë dhe ka dorëzuar edhe mandatin e tij si kryeministër në funksion të kësaj. Pra ka thënë se ju s'mi hapni negociatat, unë largohem. Pra ka një shkon përtej shumë e qartë, përtej asaj që duket. Përtej një herë të vogla. Shikues të nderuar, do shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi menjëherë pas pak për të diskutuar aktualitetin politik, çfarë është duke ndodhur në vend dhe mbi gjitha zgjedhjet lokale të 30 qershorit.